Ndini që dhe, sot desha të kryoj një vede shkurt, desha me tregu vetëm për këtë kojen, këtë do të renditet në disto prej exchange i bie këtu websajtet si Binance, KuCoin e këtë tjerat, gjitha të të mund që ku bën blere dhe shqitjet, pra ndaj e në të spjegoj datën e ditën kur kë kojen do të renditet. Kojen e quet UniDev, edhe mund të gjeni në CoinMarketCap, kjo është e kontrolët e vete, vetëm me kupioni këtë mund të bleni me Trust Wallet apo dhe MetaMask që rendush nga to. Blerën me Trust Wallet dhe MetaMask e kam sfiguar se si kryet. Ky proces nuk është shumë i vështirë, është i kollajshëm. Këtë çfarë duhet, ju të keni paronë në BNB. Në momentin që keni BNB, e bleni këtë coin përmes BNB-s. Kaç, të mohon në Trust Wallet. Tani ose mundi me shku direkt në këtu platforma edhe me blej atje. Pra me BankXpop, me Bitrue, me Bitforex edhe me Digifinex, në cilin nga këtu mund të regjistroheni dhe pastaj ta bleni këtë. Tani do t'ju tregoj datën e ditën. Kjo është këtu në exchange do të renditet në Digifinex, në PancakeSwap, në MEZC edhe në Bitforex në me datën maj 19. Tani jemi datën e 9 sot, do të thonë edhe 2 ditë kjo renditet që do thotë se nëse ju përgatitni tani, atëherë mundësia e madhe është që të fitoni sa më tepër. Me orë të Evropës është ora 3 mbas dite, me orë të Anglis është në ora 2, dhe me thonë mbas dite. Prandaj në ora 3 starton edhe renditet në këtu exchange që do thotë që fillon pastaj me kuptuat. Këtu PancakeSwap vetëm është rendit, po shqeqejt kjo Digifex është rendit, po Digifinex po është rendit, Bitforex edhe ka arrit edhe në Bitforex, kreqa nuk është rendit për momentin është kjo në MEDS, MEDZC, që do thot, kjo websajti MEDZC është me mire për gjitha këtyre tjerve dhe mon këto. Pra ndaj, momenti që rendit edhe këto, atëherë ngritja këti kujin e komunësi që shkojmë atë tepër. Kështu që, për të rgoj tani, koku që të blejë dhe atëherë, ju rëshumë suksese, bëni edhe kërkimet e juve, si të ju dëshironi, kjo e merë me slippage në Trust Wallet e merë shumë poshtë që do thot mundin me fillu me 0.1, nëse nuk bëm me 0.1, 0.5 bën 100% edhe pastaj mund të blejnë që do thot se nuk paguni me pak se një dolar shem për blejnë në këti kojinit që është fantastike edhe pastaj shiti mund të bëjnë një të mënyrë. Juroj shumë suksese, ju falem derit.